E ndodhur jo më larg se 100 metra në vije ajrore nga qendra e qytetit, zona e paraburgimit i ngjan më shumë një getoje periferike. Mungesa e investimeve prej vitesh ka vështirësuar së tepërmi jetën e banorëve, të cilët përballen me mungesën e vazhdueshme të infrastrukturës minimale. Mungesa e rrugës, e kanalizimeve, por edhe kanalet e hapura të papastruara të ujrave të zeza në zonë, problematikat kryesore të saj. Banorët shprehen se asgjë nuk ka ndryshuar gjatë 20 viteve që ata jetojnë aty, ndërsa investimet nga ana e Bashkisë së Vlorës kanë qenë përveç se zhgënjyese vetëm elektorale. Shumë mirë është. Ja, shikojeni vetë. S'mund të flasë tani. Shumë premtime janë, po s'po bëjmë. Gjuna, u morëm qafta, edhe kanali u morëm qafta. S'po na ja shumë. Mesa dëgjojnë që më thonë këta mbyten këtu. Vetëm vjetë, par vjetë kur e rregullojnë për çështje, e rregullojnë edhe në një çakëll vetëm për votë. Ja do të thoshim këtë. Sa herë që merri që vini për vota, hedhin në një çakëll. Të paktën vini dorën në zemër, bolli mashtrot kaq vite vetëm për vota. Vit për vit do bëjmë këtë, do bëjmë atë, asgjë. Të paktën mas është e fundit kjo thirrje. Po që për të rrugë ka mbi 4 vjet gjithmonë sa për votimet, kjo punë është. Ky kanali siç e shikon, një shi i vogël të bie, nuk rri dot në lagje. Unë dua ta shish behar, dua të pi një kafe aty në Vera, nuk e pi dot, se të mbyt aroma. Të mbyt. Mëngjes, darkë në kohë akşami, sa ti pëtim gjika këtu për kopi kjo lagje nuk bën. Pëtim gjika shikon punën e vet. Do të thoshim që të rregullojnë rrugën, kanalin. Ato që kanë për detyrë ndaj komunitetit i bëjnë, duhet i bëjnë. Përderisa nuk punojnë dhe s'u intereson. Asnjë gjë. Asnjë gjë, kanë thënë tërkohën do bëhet. Realiteti duket vetë. Është kanali, ka qenë ujrave të bardha, tash është kthyer në kanal të ujrave të zeza. As pastrim, as rregullim, asnjë gjë, as rruga pa ashtu. Po thuaj se jemi më keq se në fshat. Dimrit këtu bëhet ujë i madh, beari të shplur, asnjë lloj gjëje. Është po thuaj se e lënë në arrest, tërkohën. Të gjë edhe vetë ata kur e shikojnë, nuk është e pranueshme, ja, urdhë. 1 kilometër nga sheshi Flamurit, kjo lagje e lënë në arrest, po në qoftë se do zgjohet nga gjumi, edhe të vit na hedhë na bëj një pastrim, një diçka mirësh. Ai tërkohën 8 vjet në gjumë ka qenë, urdhë. Kjo zonë i përngjet shumë të tjerave në qytetin e Vlorës, të cilat nuk kanë marrë kurrë nga pushteti lokal vëmendjen e merituar.